Mbledhja e tretë e Komisionit Hetimor për Konvencionet në Shëndetësi dështoi për shkak të mungesës së socialistëve. Në orën 13:30 minuta opozita zuri vendet e saj në sallën e komisionit, por në mungesë të majorancës dhe pa kuorum, mbledhja nuk ishte e vlefshme, as nuk u transmetua nga kuvendi. Ndërkohë që deputetët demokratë shfrytëzuan telefonat për të treguar karikët bosh të kolegëve socialistë. Në këtë situatë, kryetarja e Komisionit Albana Vokshi doli para gazetarëve për të akuzuar shumicën socialiste se synon të bllokojë hetimin e konvencioneve në shëndetësi. Ne do të shkojmë deri në fund, pavarësisht pengesave, pavarësisht trukeve, pavarësisht bojkotit, sepse është majoranca, keni parë majorancë që bojkoton? Që bojkoton mbledhjet e komisioneve parlamentare? Nuk ndodh në asnjë vend të botës. E keni këtu rastin e vetëm unikal në botë, majoranca që bojkoton. Ndërkohë që në rrjetet sociale nën kryetari i Komisionit Socialisti Plaren Ndreca sqaroi arsyet pse mungoi majoranca. Sipas Ndrecës, nuk ka pasur asnjë vendimarrje apo dakordsi për të zhvilluar mbledhje ditën e sotme.